26 vjeçari i vrarë të hënën në mbrëmje në Gostivar është i riu Avni Abazi. Përfundimi tragjik i ka paraprirë konflikt me një person dëgjoja një shkelje në komunikacion. Sipas dëshmitarve, ngjarja tragjike ka ndodhur në rrugën Sede Kostovski në afërsi të ishmullirit elektrik zhitoshare thorrës së 21:45 minuta. Dishohet se tani më intieri 26 vjeçari Avni Abazi duke vozitur me automobil Golf është ndalur para automjetit të dyshuarit për vrasjen në Dalipi nga fshati Çajl dhe kanë filluar zënkë verbale mes tyre. Në atë momente vrasësi i dyshuar e ka qelluar viktimën në pjesën e poshtme të barkut. Dëshmitarët okular thanë që incidenti ishte shkaktuar si pasojë mos dhënjes përparësis në komunikacion. Në atë momente, ka filluar grindja mes tyre dhe që përfundoi me epilog tragjik. Si pas organeve të hetuesis, 26 vjeçari ka qeni parkuar në anën e majtë të rrugës, ku nga anë e kundërt ka ardhur i dyshuari me familje në ti. Në momentin kritik ka ndodhur edhe zënka, ndërsa i ndjeri me sën të fortë ka goditur në vetur të dyshuarin, për vrasjen ndërsa ky fundit ka nxjerr pistoletën, që i ka posëduar me leje dhe ka shtën 3 plumba në panik në drejtim të 26 vjeçarit. Me çrast njëri nga plumbat ka përfunduar në trupin e ti. Pas incidentit me përmansa tragjike, personi i plagosur ishte dërguar në spitalin e Gostivarit dhe pas ndihmës së shpejtë mjekësore për shkak të seriozitetit të lëndimit ishte dërguar në spitalin e Shkupit, por edhe atje mjekët nuk ja kanë dalë t'i ndihmojnë, pasi u është nështruar plagëve dhe ka ndruar jetë. Pas incidentit, organet e tuesisë dolën në vendin e ngjarjes dhe deri në orët e vona të natës kryen hetime. Në vend ngjarje u gjetën gëzhoja plumbi dhe një shufër metalike që nuk dihet nëse i ka takuar ndonjërit nga dy personat e përfshirë në incident. Për rastin, më shumë hollësi pritet të dalin organet e hetuesisë brenda ditës së martë, pasi ende vazhdon punë e prokurorit publik rreth rrumbullaksimit të aktiviteteve hetuese, të cilët kanë filluar mbrëmje me ekspertizën. Nga policia e Gostivarit konfirmuan informacionin se i dyshuari për vrasjen mbrëmje vetë është dorëzuar në stacionin policor të Gostivarit, ku dhe është mbajtur. Duhet teksuar që viktima ishte pronari një autolarje në qytetin e Gostivarit.